Mëlçia është një organ i cili ka shumë mitokondrie. Mitokondrit janë centrali unë kryesor i energjisë. Në strukturë mitokondriale të hepatociteve, sepse hepatocitet kanë një retikulum endoplazmatiko-kryesor mjaft fuqishëm, pra i cili shërben gjithmonë edhe për të larguar mbetjet e hidrokarbureve, qofshin këto nga pjesa e farmaceutikës, pra nga medikamentet cilat e marim, por dhe nga ushimet cilat kanë mjaft shumë pesticide dhe nga ushimet cilat kanë përmbajtje shumë të larta të produkteve të dëmshme. Vim pak për të përmbledhur ose për të folur rreth funksionit të këtyre mëlçisë. Atëherë, në foton time un kam pjesën e funksionit të mëlçisë. Mëlçia, siç e tham, ishte laboratori i trupit ton. Ishte një ndër është një ndër kuzhinat më të rëndësishme të trupit ton, sepse funksioni i mëlçisë jep edhe shumë ATP të lartë, sepse përdor shumë enzima mëlçia, tiamin pirofosfokinazën, tiamin pirofosfokinazën e cila përdoret nga zbërthimi i vitaminës B1. Ndërkohësisht, ATP-ja e cila përdoret nga mëlçia shërben shumë edhe për të mbrojtur orën biologjike të trurit. Tani do ndalim pak tek 11 mënyrat e pastrimit të rrugëve të mëlçisë. Pra mëlçia ka dhe një funksion tjetër shumë të rëndësishëm në prodhimin e lëngut biliar. Prodhimi i lëngut biliar akumulohet apo depozitohet në pjesën e koletistës apo në pjesën e fshikës së tëmtit. Pjesa e koletistës është shumë e rëndësishme sepse ndodhet në pjesën e lobusit dekster ose në strukturën e infra në pjesën e poshtme të lobit të djathtë të mëlçisë. Dhe pjesa e fshikës së tëmtit llogaritet nga mjekësia e lashtë kineze ose nga mjekësia e lashtë tradicionale kineze si pema e rëndësishme ose si pema jetike, sepse vetë sekrecionet biliare cilat prodhohen nga lobuset intrahepatike ose nga hepatocitet zakonisht tresin ose emulgojnë vitaminat të cilat treten në vaj, pra vitaminat hidrofobike, si që janë zakonisht vitaminat ndryshme, vitamina A, vitamina D, vitamina K, si dhe vitamina E. Pra, këto vitamina treten pasi pasoj e sekretimit ose si pasoj e prodhimit që mëlçia bën me pjesën e sekrecioneve biliare kujdert në koletist, me anë të dukluseve ose me anë të rrugëve intrahepatike kujdert në pjesën e vezikës së tëmtit.